me një grusht në kundër ofensivë, në kundër kohë. E ka rrëzuar, e ka rrëzuar një goditje në trup, dy goditje. Me një grusht në kundër ofensivë, në kundër kohë. E ka rrëzuar, e ka rrëzuar një goditje në trup, dy goditje në trup, një në mëlçi, një në pa një luftëtar i vërtetë, u çua. Bravo! Por, tjetër goditje. Tenton Denis Nurja nokautin. Abbassati! Deni! Duhet synojë nokautin sërish. Denis Nurja synon knockdownin. Sërish knockdown. Raundin e pestë në mënyrë të padiskutueshme i yni Denis Nurja! To the contest has officially but also in no, in no position to continue. Therefore, the winner from Tirana, undefeated Denis Nurja! Është i shpejt, mbyllet mirë. Kroshe shumë e bukur nga Po, Po, goditje sore, dallohet cilësia e dy po, boksierëve. po, po, Denisi ka një kundërshtar të mirë Çdo edhe grusht është i mirë mendum, është është i fuqishëm, është i fortë, është mbues, zhurma, fryma që lëshohet. Edhe grushtonin dhe mbrohen njëkohësisht, dallohen të dy boksierët. Ush, super Nurja, në xhep, shumë shumë lojë e mirë. Një uppercut shumë i fshehtë, shumë i lezetshëm. Denisi është duke sulmuar poshtë që ta lodhi, ja uli rezistencën edhe Ndonjëherë puna në trup nuk duket nga jashtë, po vuan nga brenda. Ua, super goditje kundër po kokën pastaj. Shumë shumë god. Italiani Zito është boksieri me tutat ngjyrë gri. Ishte një goditje pa dalim rrit Kuptoj. pip kafe etj etj. Që kështu ne jena shumë paqësor do edhe për rëndësishëm. E po them brenda, nuk po them për një Bravo, muaj, brenda Nuri. dy muajve do jetë konkurrues për një titull shumë të rëndësishëm. Është i qetë, është i stërvitur mirë dhe ka Shumë goditje e bukur në trup. Rrëshk- Rrëshkitje, po rrëshqitës është i lagur. tapeti. Po tenton KO. Hajde Deno! A do e kapi KO? Spektakl. Kjo është një goditje e mirë, kjo është një goditje e mirë nga Nurjës. E kishte kap ajo do ishte po, po. Shmanget, shmanget bukur është. Shembull e sakta shkëmbim nga dy bokserët tjerë. Po, po, pati një shpërbim bukur. Shumë pranë njëri tjetrit. Vazhdon të jetë mirë. Shikoj. Kombimin e mirë, ku të përgjigjet dhe Nurja saktë. Tjetër kombinimi i saktë nga Nurjës. E djathta e fortë. Një shtysh. Është i nimës. Këtu duhet hy.